A do t'jap dorëheqjen nga posti i presidentit? Blerina Gjulameti publikon foton dhe del me deklaratë të fortë. Tregon se çfarë po e tmerron Ilir Metën. Deputetja socialiste Blerina Gjulameti ka reaguar pas publikimit të raportit Venecias, ku theksohej se presidenti Ilir Meta ka të ikaluar kompetencat e tij kushtetuese me anullimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Gjulameti shkruan se dy oguret, pak ditë më parë, vota e Bundestagut dhe raporti Venecias konfirmojnë hapa drejt integrimit evropian dhe vazhdimin e reformës në drejtësi që me sa duket presidentin e shqetëson shumë. Ja dhe postimi plot. Presidenti Unitet Kombëtar shkeli të drejtën për të zgjedhur. Venecia nuk ka asnjë interpretim. Zgjedhjet janë institucioni bazë i funksionimit të demokracisë. 30 qershori mbetet data legjitime zgjedhjes dhe zgjedhësve. Zgjedhja e opozitës jashtë parlamentare ishte një hap për ngeljen e tyre në klasë. 2021 është vjeshta e tyre për të ripërsëritur provimin. Presidenti te i kaloi kompetencat e tij duke privuar zgjedhësit me abuzimin e pseudo-argumentit kushtetues, që sipas raportit kuptojmë që dekretimi 30 qershorit ka qenë veçse politik. Dy oguret në pak ditë, vota e Bundestagut dhe raporti Venecias, konfirmojnë hapa drejt integrimit evropian dhe vazhdimin e reformës në drejtësi, që me sa duket presidentin e shqetëson shumë. Shkelja e parimit të periodiocitetit e theksuar vazhdimisht nga mazhoranca ishte edhe argumenti bazë ligjor dhe kushtetues që Venecia deklaron në raport. Procedura e shkarkimit të presidentit thuhet në opinion është përgjegjës ligjor dhe politik. Natyra e shkeljes së përligjshme shkarkimin e presidentit, integriteti i kostumit ka rënë në ullin e një presidenti të bërë palë, nga i cilin e sot kërkojmë që të mbaj fjalën për të dhënë dorëheqjen. Nga kush po e kërkojmë të mbaj fjalën? Kë fjalë ka mbajtur deri tani që ta mbaj sot? Nga ai që shkeli 30 qershorin që e dekretoi vetë?